bombarduar edhe pas sulmit të 24 shtatorit edhe para atij sulmi. Normalisht para sulmit të 24 shtatorit kanë pasur një teren shumë të përshtatshëm për ta bërë këtë edhe mbrenda territorit të vendit tonë, më saktësisht në 4 komunat veriore. Tani më pas mposhtjes së këtij grupi me datën 24 shtator dhe marrjes nën kontroll të pjesës veriore sa i përket rendit dhe ligjit nga policia e Kosovës, po dhe administratës dhe sovranitetit në tërsi, ky grup ka humbur atë lokacionin ku ka shfrytzuar për të përgatitur dhe stërvitur dhe normalisht tani më vazhdon brenda territorit të Serbisë. Mirë po, mendoj që nuk është problemi dhe thelbi i problemit ky grup, thelbi i gjithë problemit është politika hegemoniste dhe agresive e Republikës Serbisë në raport me Republikën e Kosovës, por edhe me fqinë tjerë, që vazhdon të jetë jo vetëm prezente, po të ushqehet si e tillë. Në vazhdimësi, kjo politikë prodhon pastaj pasoja të tilla, prodhon edhe akte të dhunshme dhe prodhon edhe efekte ushtarake kundër fqinëve të tyre. Sa është e përgatitur Kosova që të baj ball ndonjë sulm eventual ndaj këtyre grupeve të caktuar? Kosova edhe me datën 24 shtator, më saktësisht policia e Kosovës ka dëshmuar që është shumë profesionale dhe e gatshme për të përballur me grupe të ndryshme kriminale dhe terroriste që tentojnë destabilizimin e vendit tonë. Dihet që ne në Kosovë kemi edhe KFOR-in, që është prezenca ushtarake ndërkombëtare dhe që drejtohet nga NATO dhe që normalisht është përgjegjësi kryesor për aspektin e mbrojtjes së vendit nga ndonjë sulm i mundshëm nga jashtë. A mund të ketë përsëritjet e sulmit sikurse ai 24 shtatorit në Banjs? Nuk përjashtohet një mundësi e tillë, gjithmonë siç e thash më herë, duke pas parasysh faktin që përveç që nuk po ndeshkohen grupet si ai që realizoi sulmin në Banjs, nuk ka distancim politik nga këto grupe prej qeverisë së Serbisë dhe presidentit Vučić, dhe kjo vazhdon të inkurajoj këto grupe. Gjithmonë e kemi edhe parasysh faktin që vlerësoj që këto grupe përveç që inkurajohen edhe mbështeten nga strukturat e sigurisë në Serbi. Kjo neve nuk na frikson në asnjë mënyrë, ne si vend, si republikë, përqafojmë vlerat demokratike, ndërtojmë kapacitetet tona të sigurisë në përputhje me NATO-n dhe me normal standardet evropiane. Ne kemi thash një polici shumë profesionale, jemi duke ndërtuar një ushtri me të vërtet profesionale, të ndërveprueshme me NATO-n dhe të gatshme për të mbrojtur territorin dhe sovranitetin e vendit tonë. Jemi duke ndërtuar njësi që janë të dizajnuara për operacione luftarake dhe për të mbrojtur vendin tonë dhe normalisht kemi vullnetin dhe gatishmërinë në mos